Shej për këtë alianca që shpërmine Kosovës, s'jemi për shpërbeje të parlamentit, pra nuk e votojmë shpërbeje në parlament dhe shkumje në zgjedhje, për faktin që pasi që s'kemi qeveri, edhe është kohë krize, që kur shpërbëjshim edhe parlamentin e lojmë vendin edhe pa në inësion mjaftë rëndësishëm, po që është një inësion legjitim që ka dalë nga zgjedhjet më të mira që kemi mbajt, realisht në vitet e fundit, zgjedhje që janë pranuar nga gjithë, e që janë lavdu lartë nga bashkia ndërkombëtare, pra ky parlament është legjitim. Mendojmë pashtu se ky parlament e ka në obligim në një afat më të shpejt kohor me i këthy vendit, pra me i adhon vendit që ky parlament ka shkërku një qeveri, pra e ka obligim e në afatin më të shkurt kohor me i akthy vendit një qeveri me mandat plot, pra me votu një qeveri, e në mënyrë që një qeveri e votu me mandat të mundet me vazhdu e përbaljen me situatën me pandeminë, po sidomos edhe me pasojat e pandemisë, që janë jo vetë ekonomike, po janë shumëta. Ne pra përkrahim formimin e një qeverie në kuadër të këtij parlamenti, edhe po ashtu përkrahim angazhimin e gjithëve që të ballafaqohemi jo vetëm me pandeminë sot, por edhe me pasojat nesër, edhe në temat e interesit nacional, e gjejmë mënyra me qenë bashkë.